Atëherë, libri fillon me eksperimin e disa farforme paragjykimeve për matematikën. Mm-hmm. Përfshirë ajo që thatë ju, ka të bëjë veç me numra, ka të bëjë veç me ato që duhet me qenë sakt ose jo. E më pas vazhdon që të shpjegoj koncepte edhe nga matematika. Dhe çka autoria është e njohur një fushë që quhet në matematikë quhet teoria e kategorive. Edhe aty ideja e teorisë kategorive ndër të tjera është që është studim I metamatematikës. Çka do të thonë kjo? Nëse e keni Facebookun, Facebooku është meta tash apo? Jo, ideja është që, do të thonë, nuk jeni duke studiu matematikën duke studiu objekte ndryshme, po jeni duke studiu ato objekte duke tentu që matematikën me bëjmë atë lehtë. E kështu që ndarja është në atë formë që njëherë fillon me këto pytjet dhe pastaj me përgjigjet pra çfarë është matematika. Po kjo që e përmenda më herët për teorinë e kategorive, në fakt është një fushë jashtëzakonisht atraktive edhe abstrakte. Dhe një prej qëllimeve të matematikës është pikërisht që ti bëj gjërat abstrakte. Edhe një prej sytheve aty e përmend për shembull sa bëjnë dy biondina edhe 30 shkane. E tash, në qoftë se merrni diçka të tillë, atëherë, më thanë, nëse ju thoni 5 njerëz apo? Jo, unë thamë 2 biondina edhe 30 shkane. 30 shkane, po ka plot, e thonë, ideja është që ju e bëni një abstraksion, ku një pjesë e ignoroni dhe merrni pjesën esenciale. Ose nëse i pyesni fëmijët për shembull, nëse ju jap gjyshi 5 bombona dhe gjyshja 5 bombona, sa bombona I keni, ka fëmi që përgjigjin asni, pse, sepse I kam hangër gjitha. E tash, qëllimi matematikës është që këto koncepte abstrakte, nga njëherë duke shumë abstrakte, ti transferoj në për dijet ndryshme ose profesionet ndryshme. Pra nda I fillon me shtimin e pytjeve, pastaj I e përgjigje, edhe përgjigjet pastaj kuptohet vinë prej teorisë kategorive.